raporte keni me fëmijët e juaj? Unë besoj që kam arrit me kriju një raport të mirë dhe qënosh me fëmijët e mi. Mundohem me qenë shumë afërt me ta. Mundohem mi mësu, mi këshillu, mi aplëcu edhe dëshirat, normal ato që janë më të arsyeshme. Zdimësi, jam mundu që me fëmijët me kriju një raport shumë miqësor. Kjo për arsye se sa më shumë që rriten, aq më shumë kanë me pas nevojë, po e them kushtimisht, me u rrëfy për një ngjarje jo bashkëndshme ose jo bashkëlidhje. Raporti me to është jashtëzakonisht i mirë dhe jashtëzakonisht i ngushtë. Mundohem të jem nën sa më e shoqërueshme, jo vetëm nën, po edhe shoqe. I kënaqshëm, se prindi gjithmonë është shumë kërkuese dhe na shtadin që kena bën ka një harmoni të pasigurt. Mundohem me kanë sa më e qetë, sa më e përkushtume, sa më e dashme. Kështu që kam raporte shumë të mira. Sa pyetje ju bëj në dit? Shumë. Varet 5-6 pyetje ose qysh t'ju bjen me natyne, po pyetjet ma qpeshta që janë që mi bojnë për dit, është qka kemi me veshtë, qka kemi me hangër, a kemi me shku dikon, a keni me na qute lodrat, qka keni me na ble. Vjetra, qindra pyetjeve që i kanë akumulu prej më nxezit ata të nditën e lu. Mjaftë shumë. Deri në vëjtë se cili po. Pyetje kurioze, dhe më thonë është me shumë kurështar. Vazhdimisht kena pyetje, sepse ka fillu mi formulu. Pyetjet janë të ndryshme, më shumë janë kuriozitet. E madhja, do shtafë në qilë. E vogla, që është 2 vjeqe, ka shumë pyetje që më bën, e dikon 80% të më nuk i kuptoj. Mirë, po prapë mundona me dhonë përgjigje. Cila është pyetja më qesharake që ju kanë bërë ndonjëherë? Pse nuk kam lindur një pari, po i dyte? Ose më thot, a është e vërtet që unë jam i pari apo i dyte? Për e mbosunat. Kanë qojtë shumë. Se ka, nuk e di se që me spjegu se kur jem bas së natë, kam pas pat problem. Se të ishin pse, qysh, pse dohet, pse nuk dohet, të kom gjatë diqka. Vajza, ma ka bu pytjen që pse ajo nuk është djali, po është vajza, se ajo ka pas dëshirë me qenë djali, edhe ajo me ndonë që na kemi zgjedhë gjinin, edhe nuk binde që ajo është e natyrshme, po ajo mendon që na prind kemi vendosë çfarë gjinie ka me pas ajo. Kur bëhemi gati për me shku dikon, zakonisht, Luna nuk e fut në listë motrën e vetë për me marrë me veti. Edhe, faktikisht i ma është 2 vjeqe. Edhe, Luna bëhet gati dhe thot, përshkojmë mami, babi edhe unë. Edhe unë i thom, Luna, pse nuk me fut në listë edhe emën, i ma është pjesë e familjes. Mami, Ema bën shumë probleme, shumë ma mirë me qëndru në shpe, kështu që gjithmonë na tre është ma mirë me shku gjithë kohën bashkë dhe Emën me lonë të i shpia. Pse nuk përshko me punua dhe e ki rogën tonë, e ki parët e tua edhe s'ki nevoj për parët babit asë edhe bashkë më mërdë me kesh kështu sa e zgjut, sa e vogël që kështë edhe ti ki nevoj për parën tonë edhe për rogën tonë, mos mu anë kute ta. Cila është motra mace, si shetë disa maca për shembol, qëta është më kujtu, se e kemi pas një macë një kohë në shpe, edhe për shembol djali vugël e kërkojke ku e ka motra nëse ku e ka vlaunë, di që si farë. Mam qysh me marë aeroplanin, ka pëm hopat lutëm ta marë. Pse ka derë hirusha ujen, qysh e ka derë ujen, do me thonë edhe pse tja spjegon prallën një del tjetër, a i përsëri bën pyetjet për mes ilustrimeve, për mes figurave që. Po pyetja më e sikletshme? Më thonjë pse yjet rrinë qiellë dhe ata nuk mahën kërkojnë, ose edhe djeli, se na nuk mundemi me prek djelin asniherë, ose nëse prekom qysh kemi me reagu. Kështu që jam pyetje që edhe unë nuk je kom përgjigjë, ashtu. Se qysh kemi ardhur në jetë? Hajde të tregona. Që kjo u kam pyetja më e sikletshme dhe përgjigje se s'kemi pas. Më thonjë, hajde kur të rriti e kuptoni jo. Pse fati ke vendos me bo Nilin para mi? Unë e ta është qysh mi të regu që ajo është, do me thonë, diçka që vjen, është prej Zotit, është prej natyres, se cili fëmi vjen me radhë. Mam, ma si babi nuk është tash këto, a e marëm një babë tjetër? Edhe është ta qa që si klesh me zakonishtë më thotë në sytë familjes burit,
Edhe unë betëm ashtu. Jo, s'pan me marrë dhe këtë tje. Qysh lindë fëmija, edhe që kjo është pjesë pak ma delikat. Janë, mami ka me ta bo një bebë, edhe në atë moment e ka shqyqu barkun, edhe mam, ku është bebaj, nuk e ka pa bebën. Ka pa këtu pregaditë ushime dhe ka thonën, frujtetës ama produktin. E kemi gjithë përgjigje, pa e insistoj ke që du të me marrë që ato pe televizorit, edhe dhe sa e ja këna sharu që kjo është vishë televizive, nuk mujna me marrë, mujna me pregadit, mi po kërsi insistoj ke se ka moshën pak të herë. Cila është pyetja që u është bërë shumë herë, por që përgjigjen e saj, fëmijët nuk e kanë kuptuar. Jo një herë, as dy, po dhejtë e ma shumë, a është nesër e prante. Dhe një nami, jo nuk është nesër, është e marte, tani është e mërkurë, kena me flajtë edhe katër herë, tani është e prante. Do me thonë, është pyqja që kur nuk hargjohet, edhe që dëdit, edhe shtu në ndilën kur boha që jemi pëshim. Pse po bjen tash borë, ose pse është tash në zjatë, pse nuk është ftoftu, ose pse nuk është koha që shna kena qef me qenë, edhe ti mundosh mi aspegu ato gjana shkencore, mirë po është e pa mundur me i kuptu. Për ju dhe na që kemi kalu shën kohët fështira, nuk mujnë me kuptu qysh na e kemi pas qatë situatë ka qëtë fështirë. Diskutohet gjithmon ajo ora kur duhet më këthy në shtëpi që duhet më rritë. Edhe që kjo është që zakonisht dhe më tonë diskutohet edhe pytet pse a din unë duna me pas orën e caktune kur këthejna në shpi. Vazhdimisht duna me ru prej elektronikës, prej rrymës, edhe gjithmon ja spjegoj që janë kjo është e rrezikshme, mam, t'lutëm, ama ta marë, ama të fosë në rrymë, se më shemë, unë vazhdimisht u përdori, jo shporiti, jo ndo një hekur, televizionin që është në rrymë, edhe gjithmon ja spjegoj janë që këta nuk bëmë me përdori, prapin si stanë. Si që mësojnë pse dhe na nuk po vim punë, po na duhet me shku në shkollë, na po kem qef me kanë të rritën, jo me kanë fëmijë dhe me shku në shkollë. Si gjithmon qiftat që kemi konflikte, mos marveshja, edhe ju mundu mi aspjegu se qka është, pse është bërë zhurma, prapë nuk e kanë mujtë me kuptu pse është të bo që i konflikt, ju mundu shumë herë mi aspjegu, prapë e kanë lonë që nuk pe kuptojna, mam, nuk pe kuptojna se qka i të thonte. Një mesaj për prindrit e tjerë. Fëmijët gjithmonë duhet me qenë primar në jetën e një prindi. Prindrit me kalu kohë sa ma shumë me fëmi, mu knaqë sa ma shumë, sepse pasunia ma e madhe është fëmijët. Gjithë shka me qenë, dhe më thënë, ororin e caktun, mirë, po gjithë shka me qenë bashkëpunim me fëmi, jo me qenë ata që pse, po thash unë. Shambull, kur fëmija më thëtë pse, po unë po thëmë edhe nuk kodin. Nuk e mendoj që kjo është shasja dur, fëmija me pas siguri është se anë i ma i mirë që një prind mundet një afu fëmiz vetë. Për që afu fëmijt sa ma shumë, gjithmonë më përkup me pas përkushtimin maksimal të ta, edhe me flajt bashkë me ta, mu zgju bashkë me ta, mu knaqë se kuha definitivisht po kalen shumë shpejt, fëmija rritën. Mundu që me kuptu për mes zërit tynve, bisedës, për mes lëvizjeve trupit ndo njëherë, për mes njërave të ndryshme, njërë që ti kur e kuptan fëmina, atër ti din me konë ma jofërt, ma i selshëm. Dhe i kësha lutë gjithë për endrit që t'ju shprehin sa ma shumë dashuri fëmive, ti përkrahin shumë edhe t'ju kushtojnë shumë kohë. Dhe me thonë koha është ma rëndësishme për fëmive.